Po posikur një kapitull të ndryshoj jetën tuaj, posikur të ketë një pasash në shkrim që ju lejon të alini pas të shkuarën, dhe të shini për tej sfitave të tashme duke ju dhënë shpres për të ardhme më të bukur. Këthimi i faqes për të këto fjalë të fuqishme mund të jetë këthimi i faqes në jetën tuaj duke ju dhënë sigurin që ju nevojitet për qdo hap që hidhni. Fjallet që mbajnë dëshiren e përëndis për të fryur jetë të ripër të rirë në ju, për mes një përëntimi hynor, thjesht po presin të shpallën. Një përëntim se kur nuk do të braktiseni, kur zotë jeni vetëm dhe se dikur shkujdeset për ju. Një përëntim se ju jeni zgjedur dhe thirur nga përëndia, si do të ndryshon të jeta juaj, po të dinit se mund të duronit gjdo së provë, se asgjë nuk mund t'ju ndalë, duke ditur se s'ka as gjë që përëndia nuk do t'a bëndë të për ju? është e vështirë të besosh se një organizimi t'il i fjalve të thjeshta i kompozuar kash bukur, shkruar në mënër vynore rrëth 2000 vjetë më parë, mund t'jet kash i mrekullueshëm? Cili është kjo kapitull? Romakve 8 Kapitulli më i bukur në Bibel Për shëndeti, unë jam David Jeremia. Një nga gëzimet të tjënit pastor dhe mësues i Biblës, është shpjegimi i pasajeve të vështira në një mënyrë që kushdo mund t'i kuptoj. Sot, vim në dy vargjet e romak vetet që kanë qënë temat e debatit në shumë diskutimet teologike për gjatë historisë biblike. E vërtetat e kromak 8 mund të ndryshoj jetën tuaj dhe sot ju du t'a kuptoni këtë deklarat edhe më mirë, ndërsa fitoni ndoshta për herë të parë një perspektiv të re të punës sovrane të përëndis në shpëtimin tonë. E kam tituluar këtë seri mesajë shë Romak Vetet, kapitullin më i bukur në Bibël. Dhe Romak Vetet, vargjet 29 dhe 30, mund të përmbajnë të vërtetat më të thella teologike në këtë kapitull të mahtitë shumë. i sotëm titullohet Zingjiri i artë i shpëtimit sepse pali litë së bashku të vërtetat teologjike të thella mbi shpëtimin tonë në krishtin. Kështu më ndisht një sot, ndërsa gërmojmë në këtë tem të rëndësishme në programin e sotëm të moment vendimtar. Faleminderit që po ndisht një moment vendimtar dhe tani, doktor Jeremia me mesajën e ti, zingjiri jarë i shpëtimit. Në këtë mësim, studimi ynë, mbi Romakve kapitulli 8, vargjet 29 dhe 30, është një nga udhëtimet më të rrezikshme në librin e Romakëve. Këto dy vargje të shkrimit përmbajnë në pak fjalë një doktrinë që është bërë hullia midis dy ndarjeve të mëdhanë në kishë. Me shumë lutje dhe me shumë kujdes, letë analizojmë këtë shpreje të mrekulueshme të dashurisë sovranet të përëndisë. Po ju japë pes halka në zingjirin artë të shpëtimit, Pali do që në të dimë se shpëtimi juaj dhe shpëtimi im filuan në përjetësin e shkuar dhe u zgjat në përjetësin e ardshme. Ja halkat, të ledzojmë romakve 8.29 30, sepse ata që e i ka njohur që më parë, edhe i ka paracaktuar që tjenë të njashë me shëmbëltyrën e birit të ti, kështu që a i tjeti pare linduri në mes të shumë vëlezërve, dhe ata që a i i paracaktoj dhe i thiri, dhe ata që i thiri, edhe i shfajsoj dhe ata që i shfajsoj, ata edhe i përlëvdoj. Dhe do të vini re në vargjet në ekran, se ka disa fjalë që janë, nuk e di me çfarë ngjyre janë, sepse unë nuk i dalloj dot ngjyrat, por janë të ndryshme nga fjalët me të bardh, këtë di. Dhe ja se cilat janë. I ka njohur që më parë, para të caktuar, thirri, shfajsoj dhe përlëvdoj pesë fjalë, dhe këto janë pesë hallka të shpëtimit. Kështu ja e para, hallka numër 1 është njohja paraprake që a i i ka njohur që më parë. Shpesh kur kam dëgjuar njërës të flasin për njohjen para praket përëndis, i kam dëgjuar atë atë thondit qka të tilë, sigurisht, unë besoj në njohjen para praket përëndis, a i është i gjithë dishëm, a i di gjithë dhe duke qënë se di gjithë e di kush do të besoj e kush jo. Kështu është e sakt të themi se përëndia di që më parë. Dhe një person tjetër që do të vijë do të thotë para se bota të krijohej, Perëndia dinte që më parë se kush do beson të besonte në të dhe kush jo. Kështu, bazuar tek ajo që ai pa, vendosi të zgjidhte ata njerëz që kishin vendosur të zgjidhnin atë. Por këto ide nuk funksionojnë, nëse vërtet e pranojnë Biblën dhe atë që thuhet aty. Njohja paraprake e Perëndisë është më shumë se sa kaq, për këtë arsye. Nëse kuptimi i vetëm i fjalës është se Perëndia e dinte që më parë atë që njerëzit do të bënin në përgjigje ndaj tij, apo ndaj predikimit të Ungjillit dhe pastaj do të vendoste fatin e tyre bazuar tek kjo gjë, çfarë do të kishte parë Perëndia në çdo zemër njerëzore përveç se kundërshtimin ndaj tij? Nuk kemi asgjë për t'i ofruar Perëndis. Po them nëse mendoni se kemi duhet të duhet mendoni pak më thellë i ja se qëfar thot Biblia për ne. Nuk ka asë njëri të drejt, asë edhe një. Nuk ka asë njëri që të kuptoj, nuk ka asë njëri që të kërkoj përëndin, të gjithë më katunën dhe u privuan nga lavdia e përëndis. Njohje para prake nuk do të thot që përëndia e shese, ne nuk kemi ajqaftësisa, ti përgjigjemi ati, dhe pas të e të themi sigurisht, unë e zgjeda të. Njohu e para prake do të thotë se shpëtimi e ka origjinën në njohurinë e përjetshme të Perëndis, jo tek njeriu. Njohja para prake e përmendur të kromakve 8.29 të regonse për knajsin e ti të mirë sovrane, përëndia e vurit dëshurin e ti mbi njerëzit individualisht duke i pranuar me knajsisit të tijet dhe duke i zjedhur për jet dhe lavdit për jetëshme. Nuk mund të aletëzoni këtë në asë një mënyrë tjetër. Nuk mund të kuptoj apo shpjegoj pëllotësish gjithshka që njoja para prake e përëndisht do të thotë. Por mund të shijoja të. Dashurie e përëndisht për mua është e sigurt. A i më ka dhënë një qëllim. Nuk bazojt e dashurie i me për të. Por tek fakti që a i më zjodhi para se botat kryohejt. Unë mund mos di as gjithë tjetër për të gjithë temën e sovranitetit dhe zgjedhjes së perëndis. Përveç se këtë, Bibla thotë se unë u zgjodha në perëndin para themelimit të botës. Nëse kjo është gjithçka që unë di, do ta kaloja gjithë javën me duart lart, duke kërcyer dhe kënduar e duke lëvduar perëndin. Ai më dëshi dhe që para se gjithë botat krijohej, para se hyjet të mbushnin qiellin, David Jeremia ishte në zemër të perëndisë së qiellit. Çe që vërtetë mrekullueshme është kjo. Përëndia nuk më zgjodhi muaj që para themelimit botës nga që kishtë ndojnë gjithë veçan të kun. Nuk ka asë gjithë veçan në muaj. Përëndia më zgjodhi sepse ishte në zemrën e ti të bënde këta. Ju zgjodhi ju për të njëtë në arsye. Nëse ju jeni të kryshterë sot, duhet të jeni të mbushur me gzim, që shumë ko para se botat filon të përëndia mendoj për ju dhe i thiri e mërintuaj. Njohja para prake. Tani ju thoni përsëri nuk e kuptoj mirë këtë gjë. Ja thash gruasime në mëngjes dhe ajo tha vërtet se kuptoi këtë gjë për cilën do të flasësh sot dhe unë i thash mirë nëse më dëgjon të predikoj, përsëri nuk do të kuptosh. Kështu <të> unë do të jem i kujdesshëm që ti të mos mendosh se unë do ta zgjidh këtë për të gjithë sot. Unë nuk do ta bëj këtë. Vetëm shpresoj të hedh pak dritë në disa nga vendet e errta. Por shpresoj që mbi të gjitha Ne të heqim dorë përfundimisht nga debatet për diçka që të gjithë duhet të jemi mirë njohës. Për mua, tragedia me madhe asaj që ka ndodhër sot, në këtë diskutim të të mërshëm që vazhdojnë dhe deli jashtë kontrolit, është që pa e kuptuar, ne nuk e falenderoj më përëndin për dëshurin e ti për ne, për debatoj me dikët tjetër se kur ka ndodhër, si ka ndodhër, pse ka ndodhër dhe kush bëri qëfar që kjo të ndodhëte. Halka në mërdy është para të saktimi, më keqë, nuk bëhet më mirë. Romagve 8.29 i ka paracaktuar që t'jen të njashëm e shëmbëltyrën e birit të ti, Disa mendojnë se njohja para prake dhe përcaktimi janë të njëtat, por nuk është ashtu. Fjalla para të caktim përbëhet nga dy fjallë para dhe të caktim, do të thot që të vendosë është që më parë një destinacion. E dini se në momentin që në besuam dhe pranuam dashurin e përëndis për ne, ne kemi një rrug të sigurt për në destinacionin tonë. Përëndia i pjotë fuqishëm e premton këtë a i ka vendosur që më parë se ku do të kalojmë përjetësin, ku në qiel me përëndin e plotë fuqishëm. A i nga zgjodhine dhe ne jemi në një avion. Kjo avion nuk do të ullet poshtë, kjo avion po shkon drejt destinacionit të ti. Një dit në do të zbresim nga kjo avion në pranin e përëndis e plotë fuqishëm. Pra para prake është termi që është përdorur për të përshkruar dashurin e përëndis që është vendosur në bine, por para caktimi thot, se përëndia e ka zjedhur një rrugë për ne. John Stoti e bërit qartë në këtë deklarata i tha, egziston një vendimi përfshirë në procesin e të bërit i kryshterë, në të gjithë flasim për marjen e një vendimi për kryshtin. Por është nërko vendimi i përëndisë për para se tjetë vendimi ynë nuk është për të mohuar se ne vendosim për Krishtin me vullnetin ton, por për të konfirmuar se e bëjmë këtë, nga që ai vendosi i pari për ne. E dini shkrimi thotë se ne e duam atë. Pse? Sepse ai na deshi i pari me fjalë të tjera. Ne nuk mund ta duam Perëndinë se ai nuk na do i pari. E gjithë çështja në këtë doktrinë është se kush merr iniciativën në shpëtim. Dhe nëse nuk e kuptoni se është Perëndia ai që e bën këtë, do të humbisni thelbin e saj, Edini, ne nuk e marim inisiativën, përëndia e marim inisiativën, dhe gjatë procesit ne bëjmë i piesë e familje së ti të përjetëshme. Asi kur të kuptojmë këtë dhe gëzimin e i ashtë zakonë që duhet jetë yni, në të vërtetën se që para themelimit të botës, përëndia në zgjodhine dhe i e di e mërin Ju jeni sot në kishë si kryshterë, sepse përëndia ju deshe a shumë sa nuk mund të imaginoni. A e vlerësoni këta, edini? Edini mos debatoni për këtë, thjesht falenderoni për këtë. E dini? A i shte në vitin e fundit në shkollë të mesme. Jë a medars ishte veç një thërmi me së 800 zënzve të maturës. Dhe a i nuk ishte as pak i njohur. Kur nuk shkoj në një fest, kur nuk doli në një takim, ishte shumë i shkurëtër për të luajtur basketbol. Por fakti që nuk ishte popullorë nuk ishte arsua pëse ato vite ishin të të, të mërshme për të. E dini më kati ti i fsheur dhe i hipokrizia e bënin jetën e ti të të, të mërshme. Medar si drejton të studimet biblike, luon të në kitarë në grupin e të rinjve, por ndërko e ishte sklavi i pornografis, i tronditur nga turpi, a i nuk dinte që farë të bënte me këtë fliste dhe sësi të kërkon të ndihmë për këtë. Një të djelë, a i shkoj në kishë dhe predikuesi ti ishte i gudzim shumë dhe i predikoj mbi zgjedhjen nga e fesjanve kapitulli parë dhe medërsi u entuziasmua nga gjithë kjo tem dhe u gjallërua dhe i filloi të studion të mesajin varg pas vargu. Dhe i shkroj, Zoti më zgjodhi që të shpëtojësha mua, A i që soli galaksit në eksistencë me fjalë dhe është i veshur me dritë që nuk mund t'ja froesh, a i më zgjodhi mua, mua dështakun, mua hipokritin, i plotfuqishmi jo vetëm që donë të të shpëton të këtë dështak, por a i gjedi gëzim në mua. A i tha atë dit, dashuria e përëndisë më shkundi nga vaktësia ku ishte jeta ime. Dashuria sovrane më bërit kuptoja dhe i lërgoj të gjitha pasigurit e mija. Duke këthyër kokën pas të kajo përvoj e ishkroj, parat saktimi pushtoj dëshirën time për pornografin, unë pash mëkatin tim kunder dashurisë madhe të përëndisë dhe mëkatin im u bëj i hidhur për bal pasurisë hirit të përëndisë dhe unë u lërgova prej mëkatit, dhe nuk jam këthyër më pas. Dhe kjo është ajo që madhështi e përëndisë synon të bëj, ajo synon të nëndimoj që të kuptojmë sa e pavlerë është doj që tjetër, krasuar me atë që përëndia ka bërë për ne. Nëse ne ndjekim këtë kuptim të qëllimit tonë, atëhere e kuptojmë se përse, rritja dhe e që e përdiqme për në këtë tablo. Përëndia në zgjodhine dhe Biblia në thotë se a i në zgjodhine që t'jemi si biriti Jezus Krishti. Dhe një ditë ne do të jemi. <laughs> një ditë ne do të jemi si ai, sepse ne do ta shohim atë ashtu si ç'është. Por midis të tashmes dhe të ardhmes. Ne duhet të jemi në binar për të bërë në praktik. Ata që tashmë jemi në pozicion, Perëndia thot se ne jemi të shenjtë, ai do të jemi personalisht të shenjtë. Dhe ne të jemi në këtë udhëtim me të nuk jemi endë të shenjë, por një ditë do të jemi dhe ndërkohë duhet të jemi gjithnjë më shumë në rrugën drejt destinacionit tonë. Kjo duhet të na sfidojë të dimë se sa shumë Perëndia na do dhe të shohim se sa të papërshtatshme janë të gjitha këto gjëra që lejojmë në jetën tonë, se sa fyese është kur mendojmë për to në ndritën e dashurisë së Perëndis. Halka numër 3 është thirrja. Dhe ata që ai paracaktoi edhe i thirri, Tani ne arrim në këtë pikë ku mund ta kuptojmë këtë. Ekzistojnë dy lloj thirrje, është ekziston një thirrje e jashtme apo siç e quajnë disa thirrje e përgjithshme, dhe ekziston edhe një thirrje brendshme ose specifike, po ju jo e shpjegoj ç'do të them. Kur un predikoj ungjillin, qëndroj këtu lart dhe predikoj. E jani të kuno ju të gjithë të munduar dhe të rënduar, thot Zoti. E jani të gjithë. Kushdo mund të shpëtohet, unë besoj këtë dhe Bibla më thot se këtë duhet predikoj. Kjo është thirrje e përgjithshme. Por ka gjithashtu edhe një thirrje të brendshme kur përëndia në thret individualisht të këvetja e ti. Dhe unë duhet flasë për këtë për një moment. Thirja e brendshme është momenti kur përëndia në lejmëronë se ne i përkasim ati. Dhe gjëja më e që me për mua është se unë kam predikuar për më shumë se 50 vjetë. Dhe një nga gjërat që kam vëzhguar si predikues është se unë predikoj unë gjillin, Dhe njerëzit shpëtohen dhe unë kuptojë se kur ata shpëtohen kjo s'ka lidi me atë që unë kam thënë. Njerëzit kanë ardhur në kish dhe zoti ka thirur dhe unë kam thënë qëfar të bëjnë. Dhe ata kanë ardhur këtu dhe ne u kemi folur, jemi lutur me ta dhe ata kanë pranuar Jezu Krishtin. Ajo që duhet kuptojmë është se predikuesi nuk i bën njerëzit vin të vinë te Krishti. Predikuesi lajmëron ungjillin, i fton njerëzit të vinë te Krishti, por është Perëndia ai që punon në ta dhe është pikërisht ai që i sjell ata në shpëtim. Ky është gëzimi që un kam sepse un vi këtu çdo të diel dhe un nuk e di se me cilët njerëz Perëndia po punon. Mund të jetë duke punuar me ju dhe ju ndoshta keni menduar ç'po bëj këtu Perëndia po punon ju. Ju dhe unë po mndiqni dhe un thjesht po lajmëroj. E jani tek Jezusi, ai ja, ju ndryshon jetën. Ne nuk mund ta të tërheqim veten nga ripi dhe të shkojmë në qiell. Madje as nga veprat e drejta që ne kemi bër, ne kemi nevojë që Perëndia ta bëj këtë njerëzit e vdekur nuk bëjnë asgjë, njerëzit e vdekur frymërisht nuk kanë asnjë aftësi. Nëse Perëndia nuk e fillon procesin, ne nuk kemi asnjë mundësi. Kështu kjo do të thotë se një ditë ju po dëgjoni të ungjillin dhe Perëndia ju thirrri dhe ju bë të krishterë. Thirrja nga podiumi ishte vetëm një lajmërim, Perëndija ka punuar në jetën tuaj, në sa i nuk do t'ju thrriste, nuk do t'ishit kristër dhe e dini pse? Para se dëshit kristër, ju ishit vdekur si një trungk dhe gjërat e vdekura nuk bëjnë asgjë. Dhe unë nuk po përpiqem ta zmadhoj këtë. Por thirrja juaj është momenti kur ajo që është dekretuar për ju në përjetësi bëhet aktuale në kohë. Po më dëgjni? Pjesa e thirrjes është e qartë ami. Në rregull, le të shohim numrin 4. Numri 4 është shpajsimi dhe dua të qartësoj një përkufizim të kësaj që kam dëgjuar gjithë jetën time, por s'është i vërtetë. Më dëgjoni me kujdes. Shfaqësimi nuk do të thotë sikur s'keni mëkatuar kurr. Nuk është kështu. Ky është vërtet një përkufizim i keq i shfaqësimit. Së pari ju keni mëkatuar. Të gjithë ju, edhe unë. Romakve e 8:30 thotë edhe ata që i thirri edhe i shfaqsoi, Tanike është diskutuar të kromak vetre, nëse do në të ledzoni për shfajsimi, ledzoni aty është një nga doktrinat më të mëdha të besimit. Por duhet ju them se qëfar nuk është, shfajsimi nuk është amnisti. Shfajsimi është një vepër drejtsie. Shfajsimi është shumë më shumë se si kur të mos kishim më katuar kur. Shfajsimi është fakti që ne kemi më katuar dhe se dënimi për mëkatin tonë është shlyer dhe paguar plotësisht dhe në vend të mëkati ton, neve na është dhënë të gjithëve drejtësia e Zotit ton Jezus Krisht. Prandaj më pëlqen 2 Korintas 5:21, ja se çfarë thot. Sepse ai bëri të jetë mëkat për ne, ai Krishti, që nuk njihte mëkat, që ne të bëhemi drejtësia e Perëndis në të pranë Krishtin. Shfaqësimi është këmbimi nga Perëndia i mëkatit ton me drejtsinë e tij duke e quar më katin ton në kryq, dhe duke e hedhur zemrimin e ti mbi të birin e ti për të paguar dënimin për më katin ton. Dhe në këtë proces e i thot, ju nuk jeni thjesht të falur, ju jeni të shfajsuar, jo vetëm që nuk jeni më gabim, por keni të pranish të drejten, tani mund të qëndroni para përëndis. Dhe tani i fundit është për lëvdimi dhe ata që i shfajsoj, ata dhe i përlëvdoj. A i na njikht e qëmpar, na paracaktoj, na thiri, na shfajsoj, dhe a i thotë se një ditë, ne do të përlëvdojemi, ta një fjale lavdi është në Bibël shumë herë, dhe pëthuaj se gjithmon lavdia në Bibël ka të bëj me lavdine e përëndis. Por këtu pali thotë se atë që a i e shfajsoj, edhe e përlëvdoj, dhe a i po flet për ne. Pali në tha se një dit, ne do të përlëvdojemi, ne do të jemi si Jezusi, Ne do të cilim lavdin në qiel, ta një digjoni me kujdes, sepse kjo është e rëndësishme. Shihni në Biblën të uaj dhe nëse mund të bëni gjuhtar për një qast, pyet e një vetën të uaj se në cilën ko është ky varg. Dhe ata që i shfajsoj, ata edhe i përlëvdoj. Kur është përlëvdimi yn, është në të ardhmen. Këtu është koha e kryer e thjesht. Në sytë e përëndis, Ne të jemi të përlëvduar, a i në shekhne në formën e përfunduar. A ta edhe i përlëvdoj, përëndia në shesë si kur ne të jemi në pozicion për paratit. Dhe një dit, ne do të kuptojmë se në realitet një dit ne do të jemi të përlëvduar, por është e sigur se do të ndodhë, sa përëndia e shkrojnë në të kryrën e thjeshtë, ta ka ndodhur, dhe sigurisht edhe do të ndodhë. Tanim Gjoni mua ne jemi në udhtim. Nga këtu ku jemi, jo të përlëvduar, atje ku do të jemi të përlëvduar, Perëndia thotë se do të ndodh. Dhe Perëndia pret që ne të ecim në këtë rrugë dhe t jemi t të jemi të bërë të shenjtë si Jezu Krishti. Ky do të jetë synimi ynë. Zot më ndihmo të jem në praktik, ai që jam tashmë në përsosmëri. Më ndihmo që çdo ditë jetoj në dritën e faktit që ti tashmë më ke deklaruar të përlëvduar. Unë dua të jetoj jetën time në këtë mënyrë. E dini qëfar përëndia pret nga ne, a i pret që ne të veprojmë si kur e dimë se ku do të shkojmë dhe se ku do të bëhemi, të jetoj më jetën tonë gjdo ditë në këtë tren drejtë qielit. Duke jetuar për Zotin Jezus Krisht, duke u përpjekur të sjellim lavdi atij dhe një ditë, nëse e bëjmë atë, Bibla thotë se do të jemi të përlevduar. Ne do të qëndrojmë para Perëndisë. Dhe e dini pse mund të jemi në këtë mënyrë, nga që mori gjithë mëkatin ton dhe, dhe e vuri mbi birin e tij. Dhe ai mori shkelin e kurorës dhe vjedhjen dhe gënjeshtrën dhe të gjitha mëkatet dhe i vuri ato mbi Jezusin dhe na falin e plotësisht. Dhe pastaj ai mori gjithë drejtsinë e Jezusit dhe e vuri atë mbi ne. Dhe kështu tani ne qëndrojm para Perëndisë të përsosur në sytë të Tij dhe Bibla thotë të përlëvduar, përfundimisht të përlëvduar. Këto pesë hallka të shpëtimit na thon dëgjoni me kujdes se shpëtimi ju është një gjë aqërëndësishme, sa që filloj para se botat filonte, dhe i nuk përfundon dhe risa ne të qëndrojmë para Zotit Jezus Krisht të përlëvduar në praninët i. Shpëtimi ju është një qështje e përjetëshme. Shpëtimi është i mregulluashëm. Ju mund të mos kuptoni gjithë shkaret zgjedhjes dhe ndoshta ky varg ju huton pak, por zgjidhni një nga pikat dhe falenderoni për të përëndin, sepse kjo është ajo që a i ka bërë për ju. Para se të mbaroj, dua të përgjigjem disa pyetjeve që njerëzit kanë në lidhje me gjithë këtë diskutim, dua ta bëj këtë sa më mirë të mundem. Ndonjëherë njerëzit debatojnë në këtë mënyrë. Mirë, nëse shpëtimi është i gjithë nga Perëndia dhe nëse nuk është nga njeriu, atëherë njeriu nuk ka përgjegjësi të bëj asgjë për shpëtimin e tij. Ai thjesht duhet të rri dhe të jetë pasiv dhe të lërë Zotin të jetë Zot. Por ja çfarë duhet të kuptojmë? Sovraniteti i Perëndis në asnjë mënyrë nuk e pakson përgjegjësinë e njeriu. Nga këndvështrimi i njeriut, ne jemi plotësisht përgjegjës para përëndis. Nga këndvështrimi i përëndis, ne jemi të zjedhur në të që para themelimit të botës. Ju thoni e po nuk e kuptoj këtë dhe dini është të vështirë, por duat ju them diçka që i matë më tha për para shumë vitesh, kur predikoja në shërbes për herë të parë, a i më tregoj këtë histori. A i tha, David, ja që duhet kujtosh një ditë, kur të shkosh në qilë, letë supozojmë se arin të këportat e qilit, dhe bësh gati që të hysh për mes portës dhe si për mbi portë është kjo deklarat, ku shdo mund të hy këtu. është të vërteta, për jo? A i tha pastaj t'i jetësën për mes portës dhe shepastej edhe në pjesën e brendshme të portës shkruhet, i zgjedhur në të para themelimit të botës. Dëgjoni, ne nuk dim asgjë, veç asaj që përëndia në thotë. Gjithë shka që më duhet të dirë se përëndia më ka kathirur dhe unë u përgjigja dhe thash po, s'kam se ti di gjërat e tjera, por kur të shkoj në qiell do të hedh syt pas dhe do të zbuloj se Perëndia më ka thënë se më ka zgjedhur që para themelimit të botës. Pastaj ka edhe një përgjigje tjetër ndaj kësaj doktrine, që është e ngjashme, por disa nga ata që kanë dëgjuar një mesazh të ngjashëm me këtë që kanë dëgjuar sot do të thonë mirë nëse Perëndia është sovran në shpëtim. Atëherë ne nuk kemi përgjegjësi të ungjillizojmë të humburit, nëse ata do të shpëtohen, do të shpëtohen pavarësisht asaj që bëjmë ne. Në fund fundit të zgjedhurit shpëtohen, nuk dëshmojmë ne apo jo, kjo së është e vërtet. Sepse i njëti përëndi që në tregon për qëlimin sovran të shpëtimit, është përëndia që në urdhëron të shkojmë në gjithë botën dhe të predikojmë unë gjilin gjdo kryese. Përëndia që është sovran në synimin e shpëtimit, është gjithashtu sovran edhe në mjetet për atë të synim. Kështu, Lorim Betner e thot në këtë mënyrë, thot dekreti zgjedhjes ë Dhe duke qënë se as një zbules nuk i është dënë predikuesit në lidhje me atë që janë të zgjedorit me zdëgjuesve të ti dhe ata që nuk janë, nuk është e mundur që a i t'ju aprezentoj unë gjilin vetëm të zgjedorve. është dhe tyre ti që të shome shpres mbi ata që po predikon dhe të lutet për ta që gjithë cili prej tyre të përgjigjet. Me qëlim që t'u ofroj mesajin të zgjedorve, a i duhet t'u ofroj të gjithve dhe shkrymja urdronat të të bëj pikërisht këtë gjë, t'u predikoj unë të gjithve. Ndërsa disa thonë se kjo doktrin e dekurajon unë gjilizimin, Biblia nuk e mbështet këtë. Në fakt, thjesht mendoni për këtë, sa her që unë predikoj ka kandidat për shpëtim në audiencë. Sa herë që unë predikoj është gjithmonë dikush në jetën e cilit përëndia ka qëndu ke punuar dhe unë tashmë mund të jem, mund të jem a i që i shtërëngoj dorën kura i vjen të kjezusi. Êshtë përshkakt të David Jeremias jo, është përshkakt të ti, është përshkakt të përëndis që punon jetë në jetën e ti. Ja, jo që unë di. Unë do të lë përëndin të shqetsojt për sovranitetin e ti dhe unë do të shqetsojnë për përgjëjsin time. Dhe unë do të ashonë në këtë mënyrë, ndoshta mund të bashkoni edhe ju me mua, le të themi se të gjithë ne po qëndrojmë në mes të shinave të trenit. Dhe kjo shin është sovraniteti përëndis dhe kjo shin është vullneti i liri njëriut. Dhe ne po shojmë diku shumë largë i shikni një shinat, ato nuk bashkojnë në një pikë deri në përjetësi. Qëndrojnë largë por në fund ndërsa i shohim të paktën nga këmbëvështrimi ynë ato bashkohen të dyja. E dini kur do ta kuptoni se si vullneti i lirë i njeriu dhe sovraniteti i Perëndis funksionojnë? Kur të shkoni në qiell. Mos prisni që t'ju a them unë këtë, nuk mund t'ju a them. Ajo që unë mund t'ju them është se ka dy doktrina që Bibla mëson. Ekziston një tension brend i brendshëm midis tyre, por mendojnë ato si këto shina treni, që përfundimisht do të zgjidhen në të ardhmen dhe pastaj kaloheni i jetën tuaj përgjegjës ndaj përëndis. Lërën i të kujdeset për sovranitetin e ti dhe ju kujdesu një për përgjegjësit tuaja. Tani i a ja një vargë që i bashkon të gjitha këto. Mund të keni ledzuar këtë vargë, por kur se keni ledzuar kështu? I ase cili është. Veprat e apostojve 13.28, dëgjojnë këta. Jo e brend, kur dë u gëzuan dhe lëvdonin fjallën e Zotit dhe të gjithë saj ishin të parat saktuar për jetën e pasosur, besuan. Nuk është interesante? Kush besuan të parat saktuarit për jetën e përjetëshme? Ju thoni apo se kuptoj këtë, nuk keni pse ta kuptoni, thjesht pranojeni. Ka që është, kjo është ajo që Biblia thotë. Përëndia është i përfshirë në shpëtimin tonë, për te i gjdoj gjëje që ne mund të imaginojmë. E dini se ne duhet të përpichemi të kuptojm gjithë që mundemi për punën e përëndisë në botë dhe pastaj të mos jemi më të dekurajuar nga që nuk mund të kuptojmë gjithë shka sepse a është perëndi, rrugët e ti janë më të larta se rrugët tona, mendimet e ti më të larta se tonët. Si kur kjo të mos ishte vërtet, a nuk mund të ishte perëndi, por nga që është vërtet, unë e adhuroj atë. Unë kërkoj të anjoa të sa më mirë të mundem, por nuk shqetësohem për gjërat që s'mund të kuptoj. Sepse mendja i me e limituar nuk është e aftë të kuptoj mendjen e pa të përëndisë së pëllot Falemderit që më ndoqët sot në moment vendimtar. Sa më shumë e studiojmë shkrymin, aq më shumë ne kuptojmë se përëndia yn i dashur dëshiron të ketë një mardhënje personale me gjithë se cilin prej nesh. Nëse dëshironi të filoni këtë mardhënje dhe të siguroheni se do të kaloni për jetësin me të, thjesht duhet të pendojni për mëkatin të uaj dhe t'i kërkoni Jezus Krishti të bëhet Zotit dhe shpëtimtari uaj. Nëse e keni hedhur këtë hap besimi sotë, Unë ju inkurajoj të ndani vendimin të uaj me të kryshter të tjerë në një shërbes të besueshme apo një kishë lokale dhe të vazhdoni të rriteni në besimin të uaj. Zoti ju bekoft dhe pres me padurim të ju takoj herës tjetër, pikërisht këtu në moment vendimtarë.